Fusha tani ti si e kupton hallin e Veliajt që kërkon pa tjetër që prokurorit jetë sa më i kualifikuar, sa më i shkolluar. Gjitha këto dhe çall ka ky tani? Jenë rezonet timet ky jo, tha prokurori, avokati? Jam në sens të kundërt me mënyrën ironike si e shtron ti pyetje. Në të shkuptim, unë them... Ska asnjë pyetje të gabuar. Asnjëherë. Ka përgjigje të gabuar. Pa dyshim. Përgjigja mund tjetë. Tu jem 100% dakord që pyetje të gabuar s'ka. Po, pyetja mund tjetë influencuese. Dhe prandaj unë... Sigurisht, po unë qëllimisht po e... Po pse të mos jetë? Po e provokoj pak. Po duhet jetë, po unë i pëlqej. Provokoj kjo. Tani, se i bie do thot njeri, ky po shko të merr një tender, se tha, mirë let lirohet dhe Balluku, po mbron dhe Veliajn tani. Po Balluku jem do tender tani se është në detyrë. Problemi kush është? Problemi është, unë them që Veliaj është drejt të ne vetë, si njeri që rrezikon burg, të zgjedhi opsionin e një mbrojtje destruktive. Pra, të shkallmoj gjithë shka për... Bashkojmë dhe unë me ty. Nuk e vlerëson askusha të gjëtë, si duon. Kur ja njo të drejtën Berishës të bëj me Irena Gjokën... 20 emra, thotë, dënë këte bënë, që ka lënë gjëpa thënë Irena Gjokën. Njeriu që rrezikon burgun, bën gjithë shka. Po, Irena Gjoka dhe ky tani dalin. Kështu që, si kur të lëvizi një themel Veliaj, nesër unë s'besoj se gjykata do marri këtë vendim, se edhe Klodi me Eugenin e shpeguan, po si kur edhe ta vërë në pikpytje procesin e vetë, Veliaj këtu fiton, dhe po bën lojën e vetë. Tani, Jolsi Dado si person, por, po t'isha unë Veliaj, prokurorin e Spakut që merret me çështjen e tij, unë do shkoja se Jolsi Dado është dhe ke vend ku e puth mball. Ka dhe vend mball, e. Do shkoja ta puthja mball. Ai ka bërë nder Erion Veliajt. Pra, ai e ka akuzuar Erion Veliaj për gjën më minimale që Erion Veliaj... Duhet të akuzon të vërtet, për gjëra të vërteta të rëndësishme, thot. A kupton? Do me thënë, të kërkosh teqësh njeri që të ka bërë nder këtu, pasaj hym në kuadrin e absurdit. Por, si shket të ka arruar këto gjërat të ati, se këtu kënë ka i pa vërtet, kjo që s'ka ka për gjërat e vërteta. Nuk e ka me Olsin, se Olsin dosja që i ka rënë, Spaku si organizëm e ka falur Erion Veliajn e pesdës dhe t'inceneratorit. Pra, e ka parë... Si pyetja ime e bërë, e? Poshtë dhe përgjigjen shumë. Naturisht. Poshtë se pyetja... Naturisht. Kështu që... E tha në mënyrë të kamufluar që të mos të ballet me akuza edhe me sume. Më duket shumë hapur kjo. Do me thënë... Hapur se kaq nuk ka. Po ta thot njeri që Erion Veliaj nuk do ta shofi ka i qeli, do po të bëj një qelieve të çantë poshtë rënojave teatrit, aty doja ta shikoja. Por, ama, ky ka bërnder. Nderi ka. Ke marrë lekë se ke dhoni leje ndërtimi dhe ka marrë gruja i sponsorizim. Po ndoshta për këtë do të s'ke arsim. Njeriu, strategji për të quajtur mungesë objektivitetit prokurorit në vlerësim, për ta quajtur në Strasburg. Njeriu i mafjes 5D-s. Njeriu që me lekët e 5D-s ka vjedh votat e Tiranës. Njeriu i inceneratorit, po merret me fustanet e Ajolës. Kaq është dosja Jolsi Dados. Por nga njerë... Vendën kësi pas ka fejluar e timet fare, të vëtë? Ka disa raste që atë që më shiron më shumë, a i ta fut thikën i pari. Dhe ndoshta kjo është fabula që pëndodhë në këtë rast. Preçtisjet. Me gjitha të mbetet ajo që tha t'ju është një formë strategjie për vazhdimin e gjykimit. Jo, aty ka drejtaj. Nesër vetëm një pyetje proshti në Strasburg, thua kam një konflikt personal me prokurorin, o pa t'jep të drejt Strasburgu. Ka që ati është si strategji. Strasburgu na është bërsimja. Më kejse si Aranit Qela, kush? Strasburgu. Strasburgu t'ishte bërë shumë ku ma gjenë, po se nuk e duan Strasburgu. Do njëri që do i pandehur, jo vetëm Veliaj, po kush do tjetër, ka drejtën e vetë, kontestoj akuzën, me thamë. Prokurorin me thamë, ato këtu nuk ka asnjë lloj diskutimi, bile të bëjë edhe strategjinë më destruktive të mundshme. Ngri e pak zërin se... Të bëjë edhe strategjinë më është pjesë, domethënë, e lojës në këtë fushën e drejtësisë. Po unë do thosha këtë që për shkak edhe të funksioni që vazhdon të mbaj, zoti Veliaj, i cili është kryetari i bashkisë, dhe për shkak të
ambicieve që besoj si vazhdojnë t'i ketë për të vazhduar në politikë, sa ko që e vazhdojnë betejë, e rëndësishme për rastin e tij dhe për rastin ngjashme dhe për publikun është që ta shohin akuzën të shqyrtohet në gjykatë. Sepse në thelb gjithçka mblidhet tek akuza, ora çka ka bë ky, ka bë vepër penale apo nuk ka bërë. Dakor, prokurori është pa shkollë, është i paaft, njëri ashtu tjetër, në fund të është një akuzë. Dhe pyetja dhe përgjigja themelore janë këto dyja, domethënë që çfarë ka bërë? Ka bërë apo s'ka bërë vepër penale? A kjo pikpamje. Ai ka bërë Veliu. Veliu pra, a ka bërë apo dhe prandaj unë them. Veliu s'vetë te gjyqi i fare, mo vetëm te gjyqi i Olsit. Kjo është i kërkosh moral. Jo, s'është. Pa ai këtë mënyrë ka gjetur Berlusconi, kryeministri i Italisë, të ka bërë. Nuk thoshte je pa shkollë, gjykatësat e prokurorët komunistë kanë me mu, thoshte. Nuk merrej me krimet që akuzoi. U dënuaj. Nuk merrej me krimet. U dënua sa thatë vërtetën ai. Nuk them se të merret ai. Po nëse, sepse është në funksion. Sepse kështu bëhet bindës çdo i pandehur për publikun. Kur ti shkon ai ka Ziton. Ka zgjedhur tjetër për të bërë bindës. Ziton ai që mua po bëjnë komplot. Ziton. E ka të gabuar. Po këtë ka zgjedhur. Gjithmonë ziton ai që ka vetdijen se ka bërë shkelje. Ai që ka vetdijen që nuk ka shkelje. Ai që ka bindjen që është i pafajshëm, nxiton ta heq qafët këtë gjë. Nxiton të shkojë përpara publikut, se publiku s'përshtet gjë këtu. Tu shef, avokatër që flasin, prokuror tek tuk, betejën s'po shef njëri. Edhe ne flasim rajm ujnë havan shpesh herë. Unë, si unë, do që t'i shohë në arenë palet. Dhe aty kërë dhe bindje, dhe këti pasë në qafë kotë. Pse të themë unë sot? Pse të themë sot unë kotë? Mire themi. Si ka në rënë qafë, a si ka në rënë qafë. Këtu palet, se cila thot vetën. Akuza këtej, mbrojtja këtej. Ore ati duhet ajo tani dhe ai ka drejta bëjt çfarë doj tani. Bëjt çfarë doj. Elie ka drejt bëjt çfarë doj për në Strasburg ku i duhet. Duhet, mendoj unë, për shkak funksionit. A është qesharaka kjo, a është e sakt, pastaj është gjë tjetër. Ore ka të drejtë. Po them edhe një herë. Por ai e ka zgjedhur me kujdes rrugën e vet, gjitha. Po ka të drejtë bëjt çfarë doj. Themi tani për atë. Brenda kufirit procedurial. Ka të drejtë bëjt çfarë doj dhe ai është drejtë e tij. Në procesin kur është i pandehur. Por tani ky Olsi jo vetëm që ka shkollën thotë zoti Rakipi, duke lidhur përgjigjen e zotit Zogaj me pyetjen retorike dhe naive të zotit Rakipi, zgjidhja më e mirë do ishte që të shkosh në sallën e gjyqit dhe thuash zoti Rakipi është me 4 klasë shkollë, prandaj ma ka bërë akuzën 1, 2, 3, 4 gabim. Ti nuk shko në sallë gjyqit të argumentosh akuzën pse është bërë gabim edhe në tërë këto element. Tu mund të kishim një lidhje organike të faktit që unë jam apo si jam prokuror dhe ti çfarë akuze më ke ngritur mua. Por kur s'ke këto dy lidhje organike, nuk është pafundësisht dhe pa kufi mënyra jote e mbrojtjes.